Nisma e amnistisë për të legalizuar kapitalin në banka është gati. Në një intervistë për televizionin Klan, kryeministri Edi Rama zbuloi se brenda vitit do të nisë zbatimi kundrejt një pagese minimale. Paratë e palegalizuara do të jenë subjekti OFL-s. Një ditë para manifestimit të thirrur nga presidenti, kryeministri Rama ironizoi se shqiptarët nuk mund të jenë peng i beslidhjes apo beslikes. Kreu i shtetit paralajmëron kallëzim penal për ndryshimin e ligjit për tatimin mbi dividendin. Task Force për koronavirusin thotë se në vendin tonë nuk ka ende asnjë të prekur, edhe pse janë verifikuar 29 raste të dyshuara. Sipas të dhënave zyrtare, janë 13.000 persona që kanë hyrë nga vendet me raste të tilla që janë mbajtur në monitorim. Botuesi Reis Çiço do të gjykohet i lirë për dyshimet se tentoi të ndikonte në procesin gjyqësor për vrasjet e efektivit Reneas që u vran Lazarat. Çiço mohoi akuzat në sallën e gjyqit. Kuksi njoftoi se do të prezantonte sot trajnerin e ri, por më pas anuloi konferencën për shtyp. Burimet bëjnë të ditur se nuk është arritur plotësisht akordi me Skënder Gegën, ndërsa në negociata është edhe Bledi Shkëmbi. Zonja dhe zotërimi mbrëma dhe mirëserdhët këtu në televizionin Klan, ky është edicioni i fundit i Lajmeve. Kryeministri Edi Rama paralajmëron vënien në zbatim të amnistisë për të legalizuar kapitalin në për banka. Në një intervist për televizionin Klan, Rama zbuloi për qytetarët se do t'jepet për ata një afat për deklarimin e parave në banka. A i tha se brenda këtij afati, pra çdo kush mund të çojë paratë në bankë dhe askush taj nuk do të kthej kokën pas për të kërkuar llogari për këto para. Ndjekim Elia Zotka. Amnistia fiskale dhe penale që kryeministri lajmëroi një ditë më parë do të nisë të funksionojë brenda verës së këtij viti. Në intervistë për televizionin Klan, Edi Rama sqaron të gjitha detajet e nismës që synon formalizimin e të gjithë parave të shqiptarëve brenda dhe jashtë vendit. Jo, amnistia do të bëhet menjëherë, ne kemi punuar për disa muajsh për këtë. Ka qenë një nga masat që ne kemi konceptuar edhe në funksion të nevojës për të mbledhur kontribute për ndërtimin. Amnistia ka një kohë ku jep mundësinë gjithëve që të formalizohen, duke i garantuar një herë për gjithmonë se askush nuk do të kthejë kokën mbrapa për t'ju kërkuar llogari për sa ata do të formalizojnë brenda këtij afati, por nga ana tjetër, mbas kalimit të këtij afati, edhe kjo para, edhe këto asete do të trajtohen njësoj siç trajtohen sot paratë dhe asetet e krimit. Rama thotë se është konsultuar dhe me ekspert ndërkombëtar, është ndjekur modeli i vendeve që kanë ndërmarrë këtë amnisti dhe ka rezultuar e suksesshme, por ai është i vendosur që me apo pa mbështetjen e institucioneve të huaja, kjo nismë do të zbatohet patjetër. Besoj që ne do ta bëjmë këtë gjë jo vetëm si një shprehje vullnetit ton në funksion të njerëzve, por edhe si një masë që nuk do të pengohet brutalisht nga partnerët tanë. Rama sqaron dhe arsyet pse kur ishte në opozit, nuk e mbështeti një nismë të tillë të iniciuar nga qeveria Berisha. Spari amnistia në atë kohë ka qenë e cunguar, nuk ka qenë një amnistie plot dhe ne jemi kundërvënë asaj amnistie pikërisht sepse në atë kohë nuk kishte asnjë vullnet real për të luftuar krimin me të vërtet dhe asnjë vit kuqe mes të ardhurave nga krimi dhe të ardhurave nga puna. Intervistën e plot të kryeministrit Rama dhe në gazetares tonë Elia Zotka do të keni mundësi të ndiqni në fund të këtij edicioni Lajmesh. Ndërkohë mbetemi përsëri me kryeministrin, i cili vetëm pak metra larg godinës së presidencës krah të rinjve socialistë ka ironizuar thirrjen e kreut të shtetit për manifestimin e 2 marsit për kreun e qeverisë vendi nuk mund të jetë peng i beslikes. Teksa presidenti Ilir Meta ka kërkuar një beslidhje të dytë me shqiptarët në tubimin e 2 marsit. Nga Kongresi i Partisë Socialiste, Edi Rama nuk la pa thumbuar kreun e shtetit, pak metra larg zyrës së tij, i rrethuar nga të rinjt socialist. Nuk është debat, s'mund të jetë debat që të marrim vendin peng, debati që artificialisht ka marrë peng mediat për gjithë këto kohë, beslidhja dhe beslikja. Nuk është ky debati. Kush është me beslidhjen, kush me besliken. Pa kuptim, humbje kohe, humbje energjish, degradimi madh dhe goditje
e shpresës se në këtë vend mund të jetohet normalisht dhe se ky vend nuk është peng i atyre që shfaqen në televizor sikur janë ata dhe pas atyre s'ka asgjë tjetër. Ironinë e vijoi më tej duke sjellë në vëmendje akuzat e presidentit Meta, i cili ditët e fundit ka folur për grushteti nga ana e mazhorancës në tentativën për kapjen e gjykatës kushtetuese. Deri dhe çmendurit më të mëdha është e pakufishme. Imagjino, mjafton të dëgjosh këtë që keni mbrapa ju për të kuptuar se deri ku shkon në Shqipëri liria për t'ia fut kot. Pasi të roqi vrejtje strukturave të Partisë Socialiste për hapjen dhe ruajtjen e balancës gjinore për postet drejtuese. Të njëjtën kritikë adresoi edhe ndaj forumit rinor, i cili përmbylli punimet e Kongresit. Nëse do të kemi dhe 4 vjet tjera si këto 4 vjet që kishim në fresh, s'ka që na duhet fresh fare. Kongresi i Partisë Socialiste zgjodhi edhe 134 antarët e rinj të Asamblesë Kombëtare. Forum ky që do duhet më pas të përzjedhë dhe kryesinë e re të kësaj force politike. Një ditë para manifestimit, presidenti Ilir Meta njoftoi se do të bëjë një kallëzim penal për mënyrën si ndryshoi ligji për tatimin për të ardhurat në dhjetor të vitit 2018. Ndjekim presidentin. Ndryshimin e ligjit për tatimin mbi dividendin nga 15% në 8% në dhjetor të vitit 2018, Ilir Meta e ka kthyer në vëmendje duke e quajtur antikushtetues dhe kriminal. Kreu i shtetit paralajmëroi një kallëzim penal për votimin në kuvend. Që me hyrjen në fuqi të nenit 9 të ligjit miratuar, oligarkët e qeverisë dhe gjithë ata që kanë paguar në dorë qeverinë dhe teledeputetët që votuan këtë dhunim të kushtetutës, do të favorizohesh me këtë lehtësim fiskal për të paguar jo 15%, por 8% për të kaluar. Do të paraqes në ditë të ardhshme kallëzimin penal në prokurorinë e posaçme për të zbardhur të gjithë të skemë kriminale dhe klienteliste dhe vendosjen para drejtësisë menjëherë të gjithë autorëve të saj. Meta komentoi edhe arrestimin e botuesit Henry Çili, duke bërë një krahasim me akuzat që ai vetë ka bërë për kreun e KED-s Ardian Dvoranin. Një shtet që paraqet ndalimin e kolegut tuaj Henry Çilit, i cili mund ta ketë shkelur ligjin dhe duhet të përgjigjet në gjykat, sikur të ishte arrestimi i Totorinës. Ndërkohë që ne dim shumë mirë, Dvorani vazhdon dhe bën moral dhe vazhdon në krye të KED-s. Edhe për replikat në distancë mes Edi Ramës dhe Ramush Haradinajt, presidenti duket se i ka të qarta idet. Ndoqja dhe sot këto lojrat e tij, duke marrë gjoja anën e Albin Kurtit kundër Ramush Haradinajt, lojën e kësaj se thash të këtij. Tani, unë du të them që gruaja e Bilalit e ka kalu me kohë kufirin dhe vijën e kuqe, edhe në raport me çështjen ndërkombëtare, jo vetëm me kushtetutën e Shqipërisë. E ka tepruar shumë, po e provokon më shumë se ç'duhet të Ramush Haradinaj. Para se të dilte në konferencën për shtyp, presidenti kishte marrë edhe mbështetjen e Lulzim Bashës për manifestimin në bulevard. Përmes një mesazhi në rrjetet sociale, kreu i demokratëve konfirmoi praninë e tij në tubim. Kryeministri Edi Rama ka shkëmbyer replika në distancë me kreun e Aleancës për ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, të cilin e akuzon se po baltos figurën e kryeministrit Albin Kurti pas heqjes së taksës për Serbinë. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i qeverisë shqiptare i kërkon homologut të tij Kurti të mos trembet nga këto sulme të ulta, duke theksuar se taksa e vendosur ndaj produkteve serbe shkatroi reputacionin ndërkombëtar të Kosovës. Pas këtyre deklaratave ka reaguar Haradinaj, sipas të cilit reagimi i Ramës vjen nga prishja e planit serbomall për Kosovën. Haradinaj uron që Kurti të vazhdojë rrugën e tij të bllokimit të shtegut të Ramës e të tjerëve për coptimin e Kosovës dhe fuqizimin e Serbisë e Rusisë në rajonin tonë, duke mbajtur taksën deri në kontratën finale për njojje. Është liruar nga qelia botuesi Henry Çilit, të cilin prokuroria e akuzoi për ndikim në procesin ndaj të dënuarve për vrasjen e efektivit të Reneas në Lazarat. Për 6 akuzat që i ka ngritur prokuroria, botuesi Henry Çili do të gjykohet i lirë. Gjykata vendosi masën detyrim paraqitje, njësoj si për 10 të arrestuar të tjerë,
të operacionit Meshgorani. Drejtori juridik i Universitetit Evropian të Tiranës, Ilir Korbi, është lënë në arrest shtëpie. Masa e sigurisë u vlerësua nga gjyqtari Dritan Hasani, cili ndërkohë i ka mohuar akuzat për të cilat u arrestua. Prokurorët thonë se ai mori përsipër të ndihmonte për lirimin nga burgu të vëllezërve Arbion dhe Alban Aliko, të dënuar përkatësisht me burg për jetë dhe 18 vjet për vrasjen e efektivit të Reneas Ibrahim Basha në vitin 2015 në Lazarat. Në raportin e prokurorëve që u lexua edhe në gjykat, mësohet se botuesi është përgjuar duke ofruar ndihmë në këmbim të parave dhe pasurive për të ndikuar tek një antar i sistemit të drejtësisë, me qëllim lirimin nga burgu të vëllezërve Aliko. Operacioni i policisë nisi fillimisht për falsifikim kartmonedhash dhe trafik të lëndëve narkotike, por më pas zbuloi tentativën për ndërhyrjen në procesin gjyqësor. Shkojmë tani në gjykatën e Durrësit, e cila ka lënë në burg 63 vjeçarin, i cili pak ditë më parë vrau me lev hekuri bashkëshorten e tij. Ky është 63 vjeçari Rushdita Suni, që 4 ditë më parë vrau me një lev hekuri bashkëshorten e tij në dyqanin e shitjes së metrazheve në lagjen 17 të Durrësit. Këtë të diel ai doli para gjykatës, e cila vendosi ta lërë në burg deri në përfundim të hetimeve. Tasuni pranoi se e ka vrarë bashkëshorten në gjak nxehtësie sipër për shkak të mosmarrveshjeve që kishin në çift, veprim për të cilin është penduar. Ai tha se ka pasur shumë mosmarrveshje me bashkëshorten dhe atë ditë konflikti ka agravuar gjatë rrugës për në punë dhe më pas në dyqan, teksa u kërkoi falje vajzave. Ai sqaroi se debatet kishin nisur për shkak të borxheve dhe marrëdhënies të tensionuar. Seanca u ndoq nga kushërinjtë e bashkëshortit vrasës, ndërsa të pranishme nuk ishin asnjë nga 3 vajzat e çiftit. Rushdita Suni vrau bashkëshorten e tij 58 vjeçare, Hajdien, duke e goditur në kokë me lev hekuri. Pas kësaj, ai njoftoi policinë duke pranuar krimin. 953 vajza dhe gra kërkuan urdhër mbrojtje nga gjykata e Tiranës vetëm për vitin 2019 për shkak të dhunës në familje. 7 vitet e martesës Ana i kaloi në dhunë. Ditët e 29 vjeçares nga Saranda mbyteshin në ndufin e xhelozisë së bashkëshortit të saj. Dhunë psikologjike, stres, thuajse e përditshme. Xhelozia ka të bëjë pa të drejtë. Shumë e të mëshme të vazhdoshme dhunë, mirë unë, po edhe fëmia nuk mund të kalojë një dhunë. Prej një viti, Ana i ka dhënë fund martesës për të nisur një jetë tjetër me detyrime dhe ëndra të reja. Familja ne themi është e shenjtë, por që të jetë e shenjtë familje duhet të jenë të dyja palët që ta mbajnë këtë familje. Mora një guzim shumë të madh dhe i thash stop kësaj dhune. Shifrat e një viti më parë flasin se lufta për të shkëputur nga një marrëdhënie e dhunshme ka qenë për të paktën 953 gra dhe vajza, por më pak se 50% e tyre kanë mundur të fitojnë një urdhër mbrojtje nga gjykata e Tiranës. 208 çështje janë pushuar, ndërsa 39 të tjera janë pranuar pjesërisht. 127 gra dhe vajza në kryeqytet janë drejtuar gjykatës për urdhër mbrojtje gjatë periudhës janar-shkurt 2020. Vetëm 50% e tyre ka përfituar mbrojtjen. Për sociologët, dhunimi i antarëve të familjes është sjellje një trashëgimie patriarkale, ndaj në 80% viktima janë gratë. Të tjera shkaqe potenciale që çojnë në dhunë shohin mungesën e të ardhurave, papunësinë apo mungesën e komunikimit. Është mbledhur në Ministrinë e Shëndetësisë task forca për koronavirusin, ndërkohë autoritetet deklarojnë se ende në Shqipëri nuk ka asnjë rast. Shqipëria mbetet ende zyrtarisht jashtë hartës së vendeve të prekura nga koronavirusi. 3 rastet e reja për të cilat u dyshuar rezultuan negative pas testimit të kryer të shtunë në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Nga periudha e shfaqjes së epidemisë së koronavirusit në Kinë dhe deri në mbrëmjen e djeshme, 29 raste janë testuar dhe të cilët kanë rezultuar të gjitha negativ, përkufizuar sipas infeksionit të sipërm respirator dhe historisë së udhëtimit me vendet që kanë pasur shpërthime komunitare. Sa i takon fluksit të udhëtarëve në 24 orë, në Shqipëri kanë hyrë mbi 13.000 persona, të cilët janë monitoruar nga strukturat shëndetësore. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale rekomandon për udhëtarët që kanë udhëtuar nga rajonet e prekura me shpërthime komunitare dhe që kanë pasur kontakte me personat e smur apo dyshuar me COVID-19 të vetë karantinohen për 14 ditë. Në numrin 127 të urgjencës kombëtare janë regjistruar rreth 1500 telefonata vetëm në 24 orët e fundit.
Mirë, do të ndalemi në Itali, ku autoritetet e Lombardisë japin alarmin se spitalet atje në prag kolapsi, mungojnë shtretërit dhe mjekët për të kuruar pacientët për shkak të ngarkesës. Spitalet e rajonit të Lombardisë në Itali janë pranë kolapsit për shkak të numrit të jashtëzakonshëm të dështruarve që kurohen nga koronavirusi. Mungojnë shtretërit, sidomos për ata që janë në terapi intensive, po ashtu edhe mjekët. Qeveria ka vendosur të thrasë mjek në pension për situatën e krizës. Organizata Botërore e Shëndetësisë kërkoi krijimin e strukturave të posaçme si pjesë e spitaleve vetëm për kurimin e koronavirusit. Numri të vdekurve në të gjithë Italinë ka arritur në 34 dhe mbi 1500 ai të infektuarve. Shkollat do të vijojnë të qëndrojnë të mbyllura në veritë e Italisë deri më 8 mars. Autoritetet në Milano kanë gjetur si zgjidhje aplikacionin e shkollës online. American dhe Turkish Airlines janë kompanitë ajrore të radhës që kanë pezulluar fluturime drejt Italisë, teksa edhe në Francë numri i prekurve nga koronavirusi ka arritur në 100. Autoritetet kanë vendosur të mbyllin shumë institucione publike, ndër të cilat edhe muzeun e famshëm të Luvrit. Ka bërë bujë rasti i shërimit të një 98 vjeçare në Wuhan, vatrën e koronavirusit, e cila ishte paraqitur në spital në gjendje të rëndë. Në gjithë globin numërohen 2979 të vdekur, gati 87.000 të infektuar dhe mbi 42.000 të shëruar. Kompania koncesionare e aeroportit Rinasit ka refuzuar rekomandimin e qeverisë për uljen e tarifave të shërbimeve, të cilat të ndikojnë në mënyrë direkte tek çmimi i biletave që paguajnë qytetarët. Koncesionari i aeroportit të Tiranës ka refuzuar të pranojë uljen e tarifave që vendosen ndaj linjave të fluturimit, një nga rekomandimet e para që është bërë në raportin e firmës BDO, e cila është përzgjedhur si eksperte e pavarur nga ana e qeverisë shqiptare për rishikimin e balancës ekonomike të kontratës. Negociatat me palën e aeroportit të Rinasit kanë rinisur përpara një muaji, por burime konfidenciale për televizionin Klan bëjnë me dije se pretendimet për rritjen e të ardhurave dhe fitimeve për te skenarit bazë të rënë dakord në kontratë janë kundërshtuar nga ana e koncesionarit. Ndër të tjera, kompania kineze ka argumentuar se është në fazë investimi, duke përmendur rinovimin e ambienteve të terminalit dhe zgjerimin e pistës së aeroportit. Pritet që negociatat të kenë një fazë të dytë, e nëse nuk do të ketë konsensus, qeveria mund të çojë çështjen në arbitrazhin ndërkombëtar. Një vit më parë, avokatura e shtetit kontraktoi një kompani të huaj për të dhënë asistencë teknike mbi këtë mosmarrëveshje, nëse rruga e vetme do të mbetej arbitrazhi. Në bazë të nenit 19.4 të kontratës së koncesionit, qeverisë shqiptare buron e drejta për të nisur rishikimin e pavarur ekonomik, nëse një kompani që zgjidhet si eksperte konstaton se ka lindur një disekuilibër. Në këtë rast, BDO ka gjetur se aeroporti i Tiranës ka realizuar 120 milion euro më shumë të ardhura se skenari bazë për vitet 2004-2017, ndërsa vlerësohet se fitimet neto deri në fund të përfundimit të kontratës do të arrijnë në 290 milion euro nga 120 milion që ishte rënë dakord në skenarin bazë të kontratës. Tarifat e larta që vendosen kompanive ajrore kanë bërë që Shqipëria të ketë çmimet më të larta të biletave në rajon dhe Europë, ndërsa për momentin Rinasi është i vetmi aeroporti operueshëm në territorin tonë. Parkut të liçenit artificial këtu në kryeqytet janë shtuar të tjera pemë. Kryebashkiaku Erion Velia i shfrytëzoi këtë moment për të thënë se Tirana sot është një qytet më i mirë. Duke ju referuar parkut të liçenit, Velia ju shpreh se 5 vite më parë kishte shumë trungje pemësh të prera, ndërsa sot është zona më e gjelbëruar. Velia i nënvizoi se Tirana është një qytet i destinuar të rritet, por sfida është menaxhimi për të patur një qytet të qëndrueshëm për të gjithë. Dhe tani juftoj të ndjekim të plot intervistën që Kryeministri Edi Rama i dha gazetares ton Elia Zotka. Edi Rama, çfarë është amnistia, kush përfiton edhe kush përjashtohet nga kjo amnisti? Amnistia përgjithshme fiskale dhe penale është një domosdoshmëri e kohës, pas 30 vjetësh pa asnjë formalizim të ardhurave reale dhe të aseteve reale të shumë kujt që ka punuar fort në migracion. E kujtojmë shumë mirë që shqiptarët në kryet herës nuk i ka pritur njëri i krahapur, kanë bërë gjithë farë punësh në zezë, kanë kursyer çdo pikë djerse dhe kanë mbledhur kursimet e tyre, cilat qoftë i kanë dërguar tek familjarët, qoftë i kanë mbajtur nën jastëk, kur i thonë.
Dhe nga ana tjetër e shumë shqiptarëve këtu në Shqipëri që kanë bërë të njëjtën gjë dhe që sot është e domosdoshme të formalizojë të ardhurat e veta nga puna, ty në sistem duke mos ju frikur të ardhmes vetë ligjit që domosdoshmërisht do duhet të bëhet i barabartë për gjithë dhe në këtë fushë. Natyrisht që nga kjo amnisti përjashtohen kategorikisht qoftë të ardhurat nga krimi, nga të gjitha ato figurat të krimit që sot po i trajton OFL-ja, SPAK-u dhe gjykata speciale, qoftë politikanët, gjykatësit, prokurorët, bashkë me rrethën e tyre familjar, apo punojësit e policisë shtetit, bashkë me rrethën e tyre familjar, si dhe të gjithë drejtuesit e shtetit që janë subjekt i deklarimit të pasurive. Për të ardhurat nga krimi apo nga shkelja e ligjit në detyrë i paguar me taksat e shqiptarëve, nuk ka dhe nuk mund të ketë kur amnisti. Zotë Rama, pse në këtë moment, aktualisht besoj është në fazën e projektit DES, do doj kohë që të hartohet, besoj që ju mendoni që në vitin 2021 do të filloj zbatimi i kësaj amnistie dhe a bëhet kjo për efekte elektorale me që do të... Jo, amnistia do të bëhet me njëherë, ne kemi punuar për disa muesh për këtë, ka qenë një nga masat që ne kemi konceptuar edhe në funksion të nevojës për të mbledhur kontribute për ndërtimin. Formalizimi i paras, futja e të ardhurave nga puna në banka, do të bëhet me një komision shumë të ullët, shumë të favorshëm për njerëzit. Do të ketë një përqindje. Shumë të favorshëm, siç bëhet kudo në botë, shumë të favorshëm për njerëzit, por edhe si kontribut që do të shkojë në funksion të njerëzve përsëri përmes investimeve publike. E ka provuar edhe paraardhësi juaj, zoti Berisha, ka tentuar në fakt që të bëjnë një amnisti fiskale, jo penale, por nuk u pranua nga ndërkombëtarët. Si do t'i bindni ju ndërkombëtarët? Spari amnistia në atë kohë ka qenë e cunguar, nuk ka qenë një amnistie plot dhe ne jemi kundërvënë asaj amnistie pikërisht sepse në atë kohë nuk kishte asnjë vullnet real për të luftuar krimin me të vërtet dhe asnjë vit kuqe mes të ardhurave nga krimi dhe të ardhurave nga puna. Sot ne kemi vendosur të vit kuqe, lufta me të ardhurat e krimit ka filluar dhe të shkojë deri në fund, ndërkohë që e kanë vënë re në vimësi, shumë njerëz janë shqetësuar nga kjo, shumë njerëz zakonshëm, kanë marrë mesazhe pafund nga emigrantë, të cilët janë trembur pikërisht faktit se ky sulm mund të përshkallëzojë deri tek pasuria e tyre. Kjo do të bëjë që askush mos i tutet investimeve me të ardhur nga puna e vet. Kjo do të bëjë që njerëzit ta kuptojnë shumë qartë që për politikanët dita e llogarisë po afron dhe do të vijë për të gjithë nga uni i pari deri tek i fundit për të ndarë përfundimisht se kush është kush, se si jemi të gjithë njësoj. Ndërkombëtarët, zoti Rama, si do t'i bindni, sepse ju gjithmonë kur keni pasur nisma të rëndësishme ligjore keni marrë konsulencën e tyre. A mendoni se do të pranojnë, ju vetë thatë që gjithë bota mbar të vihet kundër kësaj nisme, ne do ta çojmë deri në fund? Unë ka bërë bisedat e mia paraprakisht dhe besoj që ne do ta bëjmë këtë gjë jo vetëm si një shprehje e vullnetit ton në funksion të njerëzve, por edhe si një mas që nuk do të pengohet brutalisht nga partnerët tanë. Megjithatë, ne këtë do ta bëjmë. Kështu që amnistia ka një kohë ku jep mundësinë gjithëve që të formalizohen, duke i garantuar një herë për gjithmonë se askush nuk do të kthejë kokën mbrapa për t'ju kërkuar llogari për sa ata do të formalizojnë brenda këtij afati, por nga ana tjetër, mbas kalimit të këtij afati, edhe kjo para, edhe këto asete do të trajtohen njësoj siç trajtohen sot parat dhe asetet e krimit. Pra do të thotë që askush nuk duhet i shmanget kësaj mundësie të madhe për veten dhe s'ka pse ta fusi veten në telashe nesër. Ka një model ndërkombëtar që është ndjekur, ka qenë i suksesshëm?
Të gjitha vendet pothuajse e kanë bërë amnistin në vitet ndryshme, në kohët ndryshme. Italia fqinje ka bërë në mënyrë të përsëritur, pak përpara e bëri Belgjika. Ne i kemi studiuar të gjitha dhe besoj që kemi gati një model që do të jetë një model i suksesshëm që shumë shpejt në javën e vijim ne do të avancojmë dhe do ta çojmë në kuvendin e Shqipërisë. Ka një llogaritje se sa mund të shkojë? Nuk mund ta themi këtë. Është e sigurt që janë miliarda që shqiptarët kanë kursyer nga puna, por se sa do të jetë shuma, këtë nuk mund ta themi. Ndërkohë ne jemi në finalizimin e detajeve lidhur edhe me komisionin që do të vihet këtyre të ardhurave dhe unë jam i bindur që do të jetë një lehtësim i madh për të gjithë ata që kanë punuar fort. Rama, nuk i druheni mundësisë që në të ardhmen do t'i hapni rrugë informalitetit me këtë nismë, sepse shqiptarët do mendojnë që do të vijë një qeveri tjetër dhe në një moment do bëjnë një amnisti. Nuk kemi pse i druhemi kësaj, sepse ka 30 vjet faktikisht që ne kemi hyrë në një sistem tjetër. Kemi një sistem ku pothuajse për një dekadë ne s'kemi pasur banka private dhe faktikisht kemi pasur një ekonomi cash. Dhe nga ana tjetër sigurisht që gjitha këto janë rrisje, por ajo që është e rëndësishme është që të gjithëve sot t'u jepni shans. Nga ana tjetër për të qenë komplet qetë, qoftë me të ardhurat e tyre këtu, qoftë në të gjitha vendet ku ata janë, sepse kjo do të lidhet dhe me një element tjetër legjislacionit që ne do të adoptojmë siç e ka gjithë Bashkimi Evropian, ku jo vetëm pasuria e regjistruar këtu, jo vetëm të ardhurat e fituara këtu, por pasuria e regjistruar dhe të ardhurat e fituara në vende të tjera do të jenë subjekt i monitorimit të shtetit tanë. Një pyetje të fundit, zoti Rama, mendoni që do të gjeni konsensusin dhe dakordsinë e opozitës, them edhe asaj opozitës që është jashtë parlamentit, a mendoni që presidenti i Republikës do ta dekretojë këtë? Presidenti i Republikës është shqetësimi im i fundit, me thënë drejtën. Opozita? Besoj që të duhet ta mbështes, por nuk mund bëj asnjë parashikim, sepse tani më opozita është midis Shilës dhe Karibës, që nuk di ku është dhe s'di nga të shkoj, aq më tepër që tani ka dalë edhe beslikja e Lezhës. Faleminderit. Këtu përfunduam këtë edicion në Lajmesh, zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natë mirë.